O, shumë jam excited. Shumë të gëzuar, kjo ka rëndësi. Po. Selim Brikena! Mundim edhe tash me marrë, po kisha thonë është ta... Roger, që kjo është e jotë, ja? Se gjithmonë. Sa mirë që po i bëjnë tamam tani. Hajtë. L? 2S edhe një L fix tani. Jep jam Mateo Sel, se mërë, që e Selines? Okej. Mateo s'jep ja L? Ku është i së? Është i së aty? 2 sëja janë këtu, e jo t'ja dhe e Brikena. Vish një me një herë, pro mas një disa të vjenë Selina dhe Brikena. O, Selina pësa. Brik qa dhe për ty qëto. Oke, jena krejt. Atëherë, banor, vëllai i madh sjell për ju një sfidë të re, që kërkon bashkëpunim, durim dhe rezistencë fizike e mendore. Në aren ndodhen disa kuti xhami të mundësuara nga Ovital, prodhuesi lider i vezës së freskët dhe cilësore në Shqipëri. Lideri aktual i shtëpisë, Rogerti, ka përgjegjësi të ndaj banorët në dyshe, të cilët do të futën brenda një kutie xhami. Qëllimi i kësaj sfide është i thjeshtë, të rezistoni sa më gjatë brenda kutisë suaj për të ngrohur vezët. Nëse një prej dyshës hap kutinë e xhamit dhe del, konsiderohet i skualifikuar nga gara. Sfidën e fiton dysha që reziston më gjatë dhe do të shpërblet me 2.000 euro nga Ovital, në total nga 1.000 euro për secilin banor, dhurat nga Ovital. Rogert, është momenti të ndash dyshët me rënjën e gongut. Pas pak minutash, duhet të shkoni të gjithë në aren për të nisur sfidën.